Ti të tregoj se si përfundoi një histori e gjatë dashurie. Historia e dashurisë që do të tregoj lidhet pikërisht me këto atlete, të cilat janë bler përpara 5 vitesh dhe unë i adhuroja, sa i vishja çdo herë dhe nuk i ndroja më asnjë palë kputës të tjera. Ça ndodhi? Dhe e bukur është që e bëra unë, e bëra vetë. Më tha mami, meri atletet që i si zonjë pastrim kimik jo, i thë shumë i pastroj vetë, pëse që ajë munduar tharë. Një ti mari, pastrova, mire mirë, dhe pata një ide brillante që ti thaja me tharëse, tharëse në kisha arruar të nxeta, dhe sa e vendosa sipër, ajo pjesa e copës u bëhe vrima e bukur. Këtu mërë fund një histori dashurie 5-vjeçare. Te që ti thaja me tharëse, tharëse në kisha arruar të nxeta, dhe sa e vendosa sipër, ajo pjesa e copës u bëhe vrima e bukur. Këtu mërë fund një histori dashurie 5-vjeçare.